Intervista e dytë për sot i dedikohet mbrëmjes poetike, poezi për fuqi, nga, e organizohet nga Art Polis, çdo ditë është 8 mars, e mbrëmja e si vjetme, do të mblidh shumë artistë, po ashtu aktivista, aktivistë, si dhe poetët e poetët të ndryshme, me që se një kësish do shënohet edhe 20 vjetori i themelimit të Art Polisit. Për të folë për këtë mbrëmje, për shumë detajet të tjena punën që e ka karakterizuar Art Polisin gjatë këtyre 20 vjetëve, të ftuar në studio. Studio, kemi koordinatorin e projekteve në Art Polis, Benat Bajrami. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Është kënaqësi që kemi sot studio, Benat. Aq më shumë flasim për 20 vite punë, e po ashtu për këtë mbrëmje e cila do mbledh shumë artist, poet edhe aktiviste, aktiviste. Po, faleminderit shumë për ftesën. Mbrëmja do të mbahet sonte, është faktikisht i viti 10 që organizohet një mbrëmje e tillë dedikuar poezisë dhe poetëve. Amin, po sot po ashtu dëshironi edhe 20 vjetorin e themelimit të Art Polisit. Po, realisht për mbrëmja sot më është një festë për Art Polisin, në themi të drejtën. Festojmë 20 vjet të angazhimit artistik edhe të aktivizmit feminist të Art Polisit që ka punu për një kohë ka zgjatë për 2 dekada me mbjetu në një shoqëni patriarkale, mendoj që është fest në vete, edhe prandaj e festojmë sot me poezi për fuqi së bashku me artistë dhe aktivistë që kanë qenë për herë pjesë e punës edhe angazhimeve të Art Polisit për 2 dekada tashmë. Si ka qenë këto vite? Ndalën fillimisht te ky një 20 vjetor, më qenë se është edhe si vit jubile, a mirë po më vonë do ndalën pikërisht edhe të mbrëmja poetike. Sot ka qenë shumë punë, siç e tha edhe te, ka një shoqëri e tillë, siç kemi qenë me mbaj gjallë një organizatë të tillë plotësisht feministe me aktivitete të ndryshme, po besoj ka qenë goxha një sfidë. Absolutisht ka qenë sfidë, por kushdo që hyn në botën e aktivizmit, e din se tashmë do të ketë sulme edhe do të balafaqohet me pengesat të jashtëzakonshme për ditë edhe prandaj angazhimi ka qenë domosdoshëm që me sjell ndryshime pozitive në shoqëni, edhe përpjekjet vazhdojnë ende edhe fatkeqësisht për shkak se nuk kemi as barazi gjinore ende edhe duhet të punojmë më tepër pa ndalën, nuk e di edhe për sa vjet tashmë, po e mira është që ka aktivist edhe artist që nuk ndalën edhe punojnë çdo ditë që me kontribu që me bo shoqënin tonë pak më të mirë. Po, sonde do tjetë edhe mbrëmja poetike, e që është një mbrëmje e cila do mbledh shumë poet, aktiviste edhe artist ndryshëm, ne po shohim edhe postenin të kësaj mbrëmje. Po, sot në kino armat i mbledhim poet, do të fokusi sigurisht është tek poezia, si një ndër format e artit që i kam bjetu kohës për një kohë të gjatë, edhe sot i festojmë për mes poezi për fuqi, gjithherë i kemi festu gratë artiste dhe aktiviste, si në gjithdo pun tjetër të Art Polisit, edhe si vjetë do të të kemi siel artiste dhe aktivist të shuar të skenës tonë artistike. Do i diskutoj një nga një, me qenë se dhe do i shojmë në ekran. Mësafiri speciali si vjetë e kemë Vjolca Bajra, këtu po e shojmë në ekran Meli Qena, po mëndoj aktorën që kontributi saj vese dihet, është jashtë zakonisht i madhë për kulturën tonë, është një nderë për Art Polisin që ta ketë edhe si vjetë në poezi për fuqi, ajo gjithherë i bën më të këndshme dhe më të bukra se cilin event që merë pjesë, edhe pasurën edhe në aspektin artistik. Dhe doja me folë ndoshta pak për Vjolca Bajraj që është një poete që nuk është ndoshta njerëzit e njohin edhe shumë, është një poete që vjen, që jetën në Meksik, ajo është një artiste e cila gjithashtu ka marrë pjesë së fundmi edhe në një film, edhe pse nuk është aktore, ka marrë pjesë në filmin e regjisorës Argentinës Paula Markovic, nëse veç nuk e ngatroj emnin. Atje edhe ka fitu një shmim në Brazil në dhjetorët 2023. Si edhe dhe të këtisa që i bëtë dhe të kuarja e soj? Si po sigurisht Vjollcën ne njohim për zgjedhje artistëve bëhet me diskutime të brendshme të Art Polisit, me ansamblin Art Polisit edhe gjithherë vinë propozime të ndryshme qoftë për artistë ndërkombëtar, qoftë artistë vendor.
Prandaj ideja që me sjell Violcën ka qenë vërtet shumë e mirë edhe na bën nderin neve që Violca ka pranuar ftesën edhe ka sakrifikuar me ardh prej. Ishte jashtëzakonisht entuziastë të them të drejtën, me ardh prej Meksikës është jashtëzakonisht sfiduese edhe me ardh vetëm për një mbrëmje poetike. E tregon vetëm ky fakt e tregon shumë po mendoj për Violcën, edhe sa shumë ajo e don Kosovën si si vend. Edhe pse jeton në Meksik. Përveç saj, sigurisht i kemi edhe poetët tjera, Nora Prekazi, Gili Hoxhaj, Mila Mihajlovic, Gjelana Tërbunja, kurse janë edhe aktorët të tjerë që do të pasurojnë këtë mbrëmje, Aurita Agushi, Meli Qenën e përmendëm, Donato Giuliani, është kori fëmijëve Ukrajine, që do të sjellë disa këngë korale, edhe do të bashkohen edhe me ansamblin Art Policit në disa interpretime, edhe gjithashtu do të jetë aktivista nga Bosnia Ivane Bilic. Ansambli Art Policit këtë herë do të sjellë përveç poezive që do të interpretoj, poezi që të gjitha feministe, ansambli do të sjellë edhe këngë kabare, këngë shqipe të riaranxhuar nga muzikanti Liburni Polli, i cili gjithashtu do të interpretoj në piano. Përveç Liburnit i kemi edhe instrumentistët Granit Havolli që është në Tupana, edhe Julka Simnica që është në bas kitar. Gjithashtu do të ketë edhe një pikë dansi, disa pika dansi në fakt, nën koreografi të Robert Nuhës, kurse gjithë mbrëmja do të moderohet nga drejtoresha Art Policit, Zana Hoxha. Po, sa është e vështirë me organizu një mbrëmje të tillë, sa është sfidë me sjellë çdo vetë një mbrëmje të tillë poetike? Realisht është se cili organizim i Art Policit është edhe se cili organizim tjetër i ka sfidat e veta dhe është jashtëzakonisht sfiduese, veçanërisht kur ti nuk e ke një hapësirë tënden, ose kur janë çështje teknike më tepër që janë mjaft sfiduese, por gjithherë është kënaqësi kur e din rezultatin në fund se çka sjell edhe është jashtëzakonisht e bukur kur e din që një event ja vlen të organizohet. E poezi për fuqi prandaj kanë mbijetuar për një dekadë. Edhe krahas ndoshta festivalit Femart jo në kuptimin e ndikimit artistik, po në ndikimin e vazhdimësisë, është ndër aktivitetet e Art Policit që ka mbijetuar për një kohë shumë gjatë. Po, mund të jetë edhe një kënaqësi dhe privilegj ftesa që ju bëhet artistëve për të marrë pjesë, po ashtu edhe poetëve për të qenë pjesë e kësaj mbrëmje poetike, po besoj edhe për gjithë ata të ftuar që kanë qenë jo vetëm në këtë edicion që do jemi, po edhe që kanë qenë të ftuar edhe edicione të tjera. Po, absolutisht, po mendoj artistët edhe aktivistët poezinë për fuqi si event e presin me padurim, ashtu si festivalin Femart. Gjithherë ftesa aty, ftesën që e marrin gjithmonë e presin me shumë entuziazëm edhe mezi presin që të sjellin poezitë e tyre, artin e tyre. Edhe e mira që janë gjithherë poezi të reja, ndoshta ende të papublikuara shumica prej tyre, ose poezi të autorëve ndërkombëtarë që nuk është që i dëgjojmë çdo ditë, edhe e mira kësaj është edhe Laramania, diversiteti artistik i komuniteteve, gjithar kemë komunitete pakic, edhe sjellim në gjuhë të ndryshme, për shembull kemë, si vjet do të kemi në gjuhë frenge, në gjuhë italiane, sërbisht edhe gjithashtu anglisht edhe shqip. Prandaj, kjo Laramania është jashtëzakonisht e bukur për kjo është e veçanta e poezi për fuqi. Po, mendoni që ka arrit jo vetëm ndoshta mbrëmjet e tilla, po edhe format të tjera të organizimit në arritjen e synimit që ndoshta tamam të mbrija i zëni fuqishëm për cilën gjithmonë flasim. Po, është pak sa vështirë të masim, po mendoj, ndikimin, por se nëse veç je pjesë organizimit dhe nëse veç je pjesë aktivitete artistike, mendoj që fokusi duhet jetë edhe matja vrejt ndoshta në një periudha fatgjate, edhe absolutisht ndikimi është, ne ndryshojmë njerëzit për çdo ditë me aktiviteteve të ndryshme, unë e them shpesh,
nuk në ndryshon një performancë ose një vepër artistike ose një mbrëmje poetike, por nëse ti shkon në 100 performancat e tila ose 100 shfaqje, atëherë për një periudhë të gjatë dhe dëgjon biseda të ndryshme, je i hapur ndaj ndryshimeve, sigurisht ndryshimi ka ndodhur pa vetëdijshëm tek secili pjesëmarrës që vjen. Prandaj aktivitetet e art polisi janë shumë i lumtur që ndiqen fizikisht mjaft shumë, edhe në përjetet sociale, por sidomos ato fizikisht kur ti ke mundësi me ndëgju tema të ndryshme, ngjarje të ndryshme, edhe përjetime të ndryshme të njerëzve të cilat ndonjëherë nuk mundesh me ndëgju në një hapësirë tjetër. Prandaj përmes artit, prandaj besojmë që arti ka sa të fuqi me depërtu edhe me ndryshu shoqërinë, ndoshta përtej disa formave të tjera, ndoshta politike, le të themi. Për shkak se arti shkon tek shpirtëroria, prek emocionet e njerëzve edhe pikërisht aty ndryshon çaj mendësia e njerëzve. Ka qenë kjo interesim jashtë, po flasim jashtë komunitetit artistik, jashtë komuniteteve të saktuara, tek persona individ të thjeshtë? Po, absolutisht, fokusi jonë janë njerëzit që nuk merren me art realisht. Ta zëm, art polisi për 20 vjetë ka dhënë mbi 20 performanca forum teatr, gjithashtu ka bo mbi 200 trajnime, edukimi bazum në teatr, në komunitet, edhe përmes teatrit, si më thonë, ka nxit diskutime dhe ka provu me sjellë ndryshime në shoqëni. E forum teatri është një ndër format e art polisit më të zgjenura në komunitet, edhe është e shtrirë, si më thonë, pothuajse në secilin qytet të Kosovës. Tashmë art polisi ka mbi 15 klube teatrore të themeluar me të ri, e kjo është jashtëzakonisht e bukur kur shën ndikimin tek ta. Për shkak se teatri ju zgjeron diapazonin shumë të rinjve edhe ja humbat frikën për më ballafaqu me problemet, edhe hapësira për me trajtu tema jashtëzakonisht të gjëra është shumë e mirë edhe i bën me ndryshu tepër të rritë, edhe kjo punë e art polisit po mundaj po vazhdon edhe ka me vazhdu edhe si vjetë me themelimin e klubeve të reja edhe me punën me të ri. Keni bashkëpunime të mina, qofë me organizatat të tila të tjena të ngjashme jashtë vendit ose qofë me personazhe ndryshme cilat zhvillojnë aktivitetet të ngjashme? Sigurisht, po mundaj bashkëpunimet janë gjithëherë të nevojshme me shtrin ndikimin. Sa i përket organizatave ndërkombëtare ose artistëve ndërkombëtar, kryesisht rrjedhin përmes festivalit Femart, aty ku një përqindje e konsiderueshme vijnë prej janë artistë edhe aktivistë ndërkombëtar dhe sjellin veprat e tyre. Kur jemi duke punuar tashmë monografinë e Femartit edhe një ndër artistët e ka thonë që kur unë si artist s'ka mundur me dal jashtë me pa botën e artit, Femarti e ka sjell botën e artit tek unë. Po mendoj veç kjo për mua thot shumë se po është jashtëzakonisht e rëndësishme si festival edhe me sjell qito bashkëpunimet prej jashtë. Edhe niveli gjithherë ka shku duke u ngritë edhe të i përmirësu i secilit organizim të secilit edicion të festivalit e martë. Okay. Me natë përmend edhe monografin, është një punë që jeni duke e bërë një shtazi, po nështë a keni menduar shumë a gjatë, shumë a herët? Po, është e menduar shumë a herët, për shkak të volumit të madhë të materialeve, edhe aktiviteteve të shumë ta, ka marrë ku më tepër, ndoshta si që e kemi mendu, po gjithsesi jemi të pritë që shumë shpejt me publiku, edhe me adhon një promovim të duhun edhe monografisë e Femartit. Po, dhe një atë në sonte, munden, kush mundet me marrë pjesë, kush mundet me qenë kino animata, ka publik, thjesht që mundet me marrë pjesë, apo ka vetëm ftesa? Jo, absolutisht është mbrëmja është e hapun, njerës mund të vinë në kino armata me të marrin biljetat dhe të shikojnë këtë event. Gjithashtu, është edhe për gjithë audiencën në poezi për fuqi gjithëherë, është mikrofoni hapun, ku ata vetë mundën me lexu
edhe me bo pjesë e këtij eventi. Okay. Kështu që i presim sonte po besoj? Po i presim sa më shumë njerëz që vinë në Kino Armat për me pas një fest në Art Policin, edhe me poezi për fuqi. Okay. Nga ora 8 deri në orën 10:30. Po, është një program shumë i ngjeshur realisht. Aty hen edhe një video promovim i punës së Art Policit për 20 vjet. Gjithashtu ka diskutim me Violca Bajrajn edhe me artistët e tjerë, edhe sigurisht poezit e kanë fokusin kryesor, kurse si të cek edhe më herët, ka valzim, ka tendim, po aktivitetet. Është një program shumë i ngjeshur sonte, prandaj është fest për Art Policin edhe për komunitetin artistik edhe aktivistat që kanë mbështet edhe që kanë qenë pjesë e rrugëtimit të Art Policit për dy dekada. Benat, po të falenderoj shumë për gjitha këto detaje që i solle, po dëshirojmë shumë suksese në punën tënde edhe gjithë ekipit të Art Policit, e po ashtu ju shkoj mbaj nata e sonte. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi.